në politik, nuk ish moral, në politik, lloj loje në dytë publike, dhe une pikrisht jam i bindur që kjo ka ndodhur. Jemi dëshmitar që është raportuar në media për një kërcënim ndaj kryeministit të Kosovës, sikurse që jemi një dëshmitar që patë një mbledhje të Këshillit të Sigurimit, një ditë më herët nëse nuk gaboj, dhe patëm një takim ku ne si Kosovë nuk kemi kaluar fare mirë, e dini që për mua është me interes të përcjell deklaratat e shteteve që ja prezentoj në Këshillin e Sigurimit, e sidomos të vendeve mike, dhe nuk ka ndodhur asnjëherë që Kosova të jetë e ballafaquar me zhgënjimin e partnerëve tanë, me brengën e partnerëve tanë për zhvillimet tona të mbrojtshme, për hapat ne që kemi bërë në disa situata, dhe nuk kemi mësuar të shohim që Shtetet e Bashkuara të Amerikës publikisht në Këshillin e Sigurimit të kritikojnë Kosovën për aksionet njëanshme dhe për veprimet të cilat nuk janë të koordinuara me partnerët tanë. Dhe ajo që ka ndodhur një ditë më vonë, mendoj që është lidhur kryesisht me këtë që ka ndodhur në Këshillin e Sigurimit, në mënyrë që pastaj në Kosovë mos jetë temë ajo që ka u fonë në Këshillin e Sigurimit, po ne jetë temë një atentat i mundshëm ndaj Kosovës. Fonë se ka qenë inxhinieringi që unë kam thirrur, kam kontaktuar disa ish kolegë të mi, bashkëpunëtorë të mi që kemi punonjës që punojnë në institutat e sigurisë në Maqedoni, ata nuk kanë pasur asnjë informat të vetme. Dhe informata ju ka ardhur nga pola kosovare. Mirë po, ato informata nuk janë informata inteligente, po janë kryesisht informata që kanë qenë në shtypin, sërëp qoftë në portale të ndryshme, dhe kryesisht këto pastaj janë bërë shkas që të ngritet siguria atje për një atentat të mundshëm ndaj kriminalistit, po që në fakt nuk ka pasur asgjë konkrete. Por a duhet t'i trajtojmë pra organet e sigurisë? Absolutisht, absolutisht, nuk ka diskutim. Mirë po, prapë po them që këtë kjo është si pasojë e asaj që ka ndodhur në Këshillin e Sigurimit. Unë jam i bindur. Po, zonjë Çalaj, ndjes ndërprerja, jeni i bindur për këtë apo jo? Po. Edhe duhet të pyes, sepse ju keni drejtuar policinë e Kosovës në të kaluarën, ta zëm, kemi pas kryeministër Isa Mustafën, ka pas raste të tilla, madje edhe Fiti e ka vërtetë. Ka pas edhe Albin Kurti. Ka pas, unë sa kam qenë drejtor, ka pas, po kanë qenë informata inteligjente, informata që kanë qenë deri diku të bazuara. Kto kanë qenë kryesisht nga shtypi. Ndallojnë. Pra, nuk ka pas... Pra, përthoni se më serioze kanë qenë kërcënimet për Albin Kurtin para 3 vjetëve, dikun. Në vitin 2020, ka pas kërcënime, që se atë janë dhonë me rjetët sociale, ka pas absolutisht, dhe jenë trajtuar nga Policia Kosovës, dhe duhet trajtuar nga Policia Kosovës, nuk është më rëndësi emri dhe mbi emri, më rëndësi është pozicioni, kriministri Kosovës është kriministri Kosovës, nuk ka lidhja është i PDK-s, a i vetëvendosjes, a ndo një partijet tjetër, po duhet që ato të trajtojnë në mënyrën sa më profesionalit që është të mundur. Ju e dini që kohët të fundit ka pas prap disa informata inteligente, spakut jemi në mjeftuar në përmjet medjave, edhe për kryetarët e partive politike. Dhe Policia Kosovës, me sa e di dhe është e vërtet që është duke i trajtuar dhe është ka marrë masa preventive që mos po ndodhë dishka liderve të partive politike. Njëjt, Policia e Maqedonisë e ka pas obligim që këto informata që i ka marrë nga Kosova, në fakt, ti trajtë dhe të merë masat e dura për mbrojtën këtë rast të kërmirësit Kosovës pas 20. Mirë, po atë shka une po them, që paramendoni, a u diskutu në një debat mjaft serios në lidhje me çka ndodhi në Këshillin e Sigurimit. Fokusi është sot zoti Çalaj. Fokusi ishte mbaje sot në debat plus e kemi tim këtu. Fokusi ishte atentati. Nuk mund të ikësh atij debati zoti Çalaj. Sot këtu do të jetë temë kryesore, do të jetë në politik, nuk ish moral. Në politik lloj loje në dytë publike. Dhe unë pikrisht jam i bindur që kjo ka ndodhur. Dhe zonjë Çalaj, duhet të bëj shkurtimisht për një çështje. Sa të zakonshme janë këto kërcënimet? Pra ju prej unë mbaj mend prej kur kanë qenë shef operative në kohën kryeministri ishte thaçi e tutje, pra sa të zakonshme janë këto kërcënime për liderët, për njerëz të cilët kanë funksione të larta, apo ja zëm vën emrin i vetëvendosjes i këtij hartimi, po a janë target kryeministrat e Kosovës, ministrat e mbrojtjes, shefat e policisë? Çdo policë në botë merr masa sa herë që ndonjë lider institucional ka informacione për kërcënime ndaj tyre. Në këtë kontest edhe në Kosovë. Pra, në këtë botën absolutisht është një çështje dhe Policia e Kosovës edhe në të kaluarën spakut un kam qenë në detyrë në përgjithësi me Policinë e Kosovës që nga viti 2013 dhe e di më konkretisht, më herët nuk kam qenë pjesë e shtabit dhe kam punuar frizaj, nuk kam pasur informata të tilla, mirë po sa herë që ka pasur informata inteligjente, informata të cilat kanë bërë janë verifikuar, realisht janë marrë masat ndaj kudo, jo vetëm ndaj presidentit, kryeministit, kryetarit të kuvendit,
liderëve të partive politike, po kemi pas ne edhe raste kur kemi dhënë mbrojtje edhe gazetarëve ndryshme, edhe individëve të tjerë, të cilët me të vërtetë kanë qenë ndoshta pjesë ndonjë procesi, qoftë gjyqësor apo ndonjë proces tjetër, dhe është obligim. Mirë po, prap duhet ato informata të jenë më shumë të verifikuar në mënyrë që realisht, meqense ju e dini, edhe nëse nuk e dini po e them për shikuesit tonë që policia e Kosovës e ka një drejtori që bën analizimin e informatave dhe bën vlerësimin e rrezikut për secilin individ i cili realisht kërcënohet dhe kjo drejtori pastaj kërkon informata shtesë nga shtylla e hetimeve në policinë e Kosovës, nga inteligjenca në mënyrë që edhe vlerësimin e rrezikut ta bëj konform rrezikut të vërtet e jo ndonjë shkrim që del atje në BNA2 apo kutadiu.